Punësimi si një nga sfidat kryesore të shoqërisë shqiptare bëri bashkë në një tryezë diskutimi, përfaqësuesit e institucioneve shtetërore private në vendin tonë. Në takimin organizuar nga projekti Zviceran për punësimin e të rinjve Risi Albania, ambasadori Zvicrës në vendin tonë, tha se suksesi për të zgjidhur këtë problematik të shoqërisë është bashkëpunimi i ngushtë mes shtetit dhe sektorit privat. Teksa Shqipëria përgatitet për integrimin në tregun evropian, vendosja dhe përmbushja e standardeve evropian bëhet faktor kyç. Mungesa e punonjësve të kualifikuar është sfidë dhe siç është dëshmuar në këto takime të Këshillit të Investimeve. Gjithashtu, zhvillimi i aftësive që kërkon tregu i punës dhe shërbime eficiente të tregut të punës janë të rëndësishme për të rritur shanset dhe gjasat për punësimin e të rinjve dhe të rejave. Pjesëmarrëse në këtë takim edhe Ministrja e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro tha se turizmi është një mënyrë e mirë për të rritur punësimin, ndërsa njoftoi zgjerimin nga 18 në 23% të zonave të mbrojtura, përfshir edhe luginën e Vjosës. Shqipëria nuk mund të krenohet vetëm me detin, edhe me diellin dhe me rërën, edhe me plazhet e jugut, sepse ato ne hapin 3 muaj turizëm. Nëse ne themi që Shqipëria do të jetë kampion i Ballkanit në turizëm në dekadën që sapo kemi nisur, kjo do të bëhet me 12 muaj turizëm. Risi Albania është projekti i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, që punon për të krijuar më shumë mundësi punësimi, duke u fokusuar në tre drejtime kryesore: zhvillimin e sektorit privat, prezantimin dhe përmirësimin e shërbimeve të orientimit në karrierë dhe ndërmjetësimet, si dhe zhvillimin e aftësive në përputhje me tregun, ndërsa prej 8 vitesh operim në Shqipëri ka arritur të krijojë mbi 3000 vende pune me kohë të plotë për të rinjtë.